25 gola në 8 ndeshje. Bylisi perfekt, 12 pikë në 4 ndeshje. Korabi e Shkumbini mbajnë hapin e skuadrës kryesuese. Burelli gjen fitoren e parë dhe shfryn ndaj skuadrës së Besës. Fitore edhe për Tërbunin në transfertën përballë skuadrës së Apolonisë. Përshëndetje miqtë e Radio Televizionit Shqiptar, mirë se vini në emisionin Ëna Sportive për të diskutuar për kategorinë e parë të futbollit. Ndeshje interesante, skuadra që konfirmohen, por edhe skuadra që duket se po dalin nga fundi i tabelës, por edhe skuadra të cilat nuk po arrin të gjejnë veten e tyre në këtë fillim të kampionatit. Do të diskutojmë sot në emision me të ftuar protagonistë të fushës së lojës. Pa humbur kohë, do të nis prezantimin e specialistit, analistit të studios son Elton Marini. Jeni mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. 25 gola në 8 ndeshje, një mesatare 3.1 gol për ndeshje. E kënaqshme? Besoj që është një shifër mjaft e kënaqshme, sidomos kur bëhet fjalë për një kategori që kemi ritheksuar, është një mundohet të luajnë futboll ofensiv sepse janë shumica ndihmëtrinj që kanë interes për të shprehur talentin e tyre nëpërmjet futbollit intensiv. Edhe padyshim nëpërmjet këtyre skemave dhe kësaj loje të shpejtë që mund të krijojnë skuadrat, që mund të kenë gjithë fast stabiliteti me të drejtën këto javë të para, ka ardhur kjo shifër e lartë golash. 25 gola nuk janë pak, është një tregus shumë i mirë. Unë vetë jam partizan i skuadrave që shënojnë gola në krahasim me kategorinë që kemi ne më të lartë, ku zakonisht ankohemi për mungesën e pak golave sepse skuadrat janë shumë skematike dhe një besojmë shumë dhe themi pjesës taktike. Me ne në studio, kapiteni i Bylisit, Stivian Janku. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Niset emisioni, thash, një Bylis perfekt. E ndjeni veten që jeni perfekt? Është veç fillimi, janë ndeshjet e fillimit. Mendoj se jemi, kemi bënë mirë, deri tani. Shpresoj të vazhdojmë kështu. Dhe të vazhdojmë rezultate pozitive. Kjo në intereson. Gjithashtu në studio, Kledi Branica. Futbolisti i skuadrës së Burelit. Branica, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mesu gjerë. I kishit lënë të gjithë golat për përballjen me Besën? Kishim më shumë kritika se ekipi jonë nuk po shënonte gola. Si duket që ishte dita jonë. U dërgu domethënë edhe forca Burrel. Ekipi pas shumë kritikeve të tre javë më parë që nuk kishim shënuar si gol. Tash më pak qetësi tek Burrel. Tash jemi më të qetë. Më të qetë. Pas kësaj fitore me Besën. Marini, 5-1 fiton Burreli dhe i shkakton një dëm Besës. Largohet Ranieri parë, ka Zhami, i jep dorëheqjen, pak shpejt këto lëvizje? Zakonisht ne jetojmë në një ambient që duhet marrë parasysh dhe temperamentin e zonës nga vim, si Shqipëria është pjesë e Ballkanit, Ballkanit si zakonisht janë njerëz që marrin vendime edhe në momente gjak nxehtësie, kështu që nuk mund të përjashtojë presidenti. Ne kemi problem të presit. Nuk mund të përjashtojë presidenti Bizdili nga kjo lloj vendimmarrje. Në gjykimin tim, gjithmonë opinionin tim është pak herët, sepse skuadra, ne kemi ritheksuar, janë javët e para, nuk është e thjesht që skuadrat tona, sidomos që bëhen çdo vit nga e para, të krijojnë atë amalgamën edhe bërthamën e nevojshme që këta të jenë kompakte të fillojnë në rezultatet. Megjithatë, në futboll ndoshta është një rezultat befasues për të dyja palët, sepse është humbje e rëndë për Besën, por edhe një fitore, siç e tha Branica, ku këta kanë gjetur atë muzën e golave mbas shumë kohësh kur të paktën nga informacionet skuadra ishte shprehej deri diku mirë, po kishte problem mungesën e golit. Kanë gjetur mekanizmin fitues. Mirë. Besa largon në ndriçim Kashamin dhe në krye emërohet Dorian Bubeqi, të cilin e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë. Mirëmbrëma Bubeqi. Mirëmbrëma, përshëndetje gjithë.
Në radhë parë, urime për detyrën e re dhe dërojmë shumë suksese. Faleminderit. U mendua dy herë në momentin që ju kontaktuan, ju propozuan për të marrë drejtimin e Besës? Tani, nuk besoj që në një ekip me emër të madh si është Besa, mendosh dy herë për ta drejtuar. Drejtosh Besën është privilegj, sepse pavarësisht se nga kategoria ku është në momentin, është një ekip që ka dhënë vlera kampionatit shqiptar në Superligë dhe ne shpresojmë dhe do mundohemi ta çojmë atje ku ajo e meriton. Sa e njini skuadrën e Besës, elementet për bërës të saj? Skuadrën e Besës e kam djetë pothuajse dy ndeshje të kampionatit që ka zhvilluar në Luz dhe kam pa që ka lojtarë cilësor, lojtarë që kanë luajtur Superligë, pra nuk i mungon në pak fjalë cilësia. Besoj se i kanë munguar rezultatet dhe për këtë mendoj që dhe presidenti Bishdili, duke parë që objektivat e Besës janë gjithë Superligë, dhe për 3 javë ti është 7 pikë, ose 8 pikë sa i bil larg vendit parë, mendoj që mori këtë vendim për zgjonsimin e karrierës. Ju thoni i ka munguar vetëm rezultati, mund keni vëretur diçka tjetër që i mungon në kësaj skuadre? I ka munguar më saktë në javët e para? Tani, unë them i mungon në rezultati, sepse e thashtë më përpara që cilësia si mungon. Jo, thashtë ka lojtarë që kanë luajtur Superligë, si që është Qela, po ka dhe lojtarë dhe Tafili, se mos harrojnë një tani, dhe por ka dhe lojtarë me eksperiencë, jo Muça, është Sanka që vjen doli golashnuesi me një kësa kategorie, e Shyseni që ka qenë titullar vjet dhe ka qenë lojtar kampionati, pra me pak fjalë cilësinë e ka. Rezultatet janë ato që e kanë lënë që mos të... Po... objektiv që kishte. Po, Bubeqi, ndryshojnë objektivat të skuadra Besës në momentin që jeni ullur me presidentin Bishdili, vjojnë tjenë tjetat objektiva Besa në një farë mënyre ka edhu kandidaturën për skuadrat që kërkon superiore. Në vjën tjenë tjetë atë objektiva? Tani, unë e deklarova dhe më parë që Besa meriton tjetë Superligë dhe nuk mendoj që objektivet ka ndryshuar. Pavarësisht në këto momente që unë e marë ekipin e Besës, jemi pak largë me pikë, duke parë ekipin kërësu që është Balçi, por ne do mundohemi që java-javës të afrohemi sa më shpejt ekipeve kërësuese. Kë shesi pretendent në këtë sezon të kategorisë parë, Bubeqi, prej vitesh keni trajnuar disa skuadra, si e shikon këtë vit kampionatin, në një syrin e analisti, jo trajnerit Besës? Mendoj që këtë kampionat dhe jetë më i fortë se kampionatet tjerë, sepse janë shumë ekipe që rizikojnë për dalë rreth 4 dhe 2 që janë play-off, dhe janë 2 ekipe që vinë direkt dhe 3 bëjnë play-off, pra pothuaj se gjithë ekipet dhe janë vallë dhe janë në fundin. Unë mund të them 2-3 emra, më falin një ekip që ose harroj, por mendoj që Erzeni, Balçi, Korabi, pa u vlerat e Korabi dhe Besa, dhe në ekipet që do e synën këto dy vëndet e parë. Korabi dhe Erzeni një ke drejtuar në të kaluaran. Sa keqë të vjen që nuk je në drejtimin e tyre në këto momente, kur ndoshta dhe ka një investim ose një përqëndrim më të theksuar në objektivin superiore? Më bëhet tjevi që këto dy ekipe që unë kam drejtuar janë ekipe pretendente për ty në Superligë, sepse pak a shumë pothuaj se baza e lojtarëve që aktualisht luajnë me këto dy ekipe janë lojtarë që i kam servitur unë dikur. Dhe tani mendoj që di i kem kundërshtarë të fortë, por inshallah i kanë ato probleme që kam pas atëherë që tim poshtë qik më kollaj. Dhe një pyetje e fundit, është një pauzë dy javore, Bubeqi, i vjen në momentin e dur, Besës kjo pauzë dhe juve për të njohur me skuadrën, çfarë mund të ndryshosh të kjo skuadrë brënda këtyre dy javëve? Nuk e di, na është shkëputur lidhja me Bubeqin, gjithsesi e falenderojmë, është trajneri i ri i skuadrës së Besës. Na hoqë përgjithësim për të bërë një pyetje. Gjithsesi Marini largohet Kashami, vjen Bubeqi, një trajner me eksperiencë, përsa i përket kategorisë parë, një emër që i shtohet sërish të skuadrave të kategorisë parë. Çfarë mund të sjellë Bubeqi tek Besa? Është skuadra ku ai është rritur, ka luajtur, por në një farë mënyrë e ndjen shumë atë fanel, sepse është djali atij qyteti. Okej, këtu kemi të le të themi një presion edhe të shtuar në këtë rast, sepse përgjithësia e tij është dyfish, duke qenë se është djali qyteti, është ish lojtar që
ka veshur fanelën e Besës dhe e ndjen përgjegjësinë e shtuar të kësaj aventure të re që ka marrë përsipër. Megjithatë, siç e përmendi edhe Bubeqi, është një skuadër që i ka cilësi të brenda, ndoshta thjesht skuadra ka nevojë për kompaksim mentale për të qenë e bindur për aftësitë e veta që mund të luftojë deri në fund, sepse emrat mos gaboj ishin të rëndësishëm, kemi kur shikon që një nga kushtuesit më të mirë të kampionatit të kampionateve të fundit të kategorisë së parë Canka ka vështirësi për shënuar dhe thotë që ndoshta është një ngjësh mentale, domethënë po marrim Cankën që ka qenë dhe themi simboli i shënimit goleve. Kështu edhe për pjesën tjetër lojtarëve që e kanë cilësitë edhe eksperiencën përveç kategorisë superiore edhe eksperiencën e mbarshme në këtë kategori janë lojtarë që mendoj që mund të japin shumë më tepër sepse konfigurimi pak nga ana numerike e kësaj skuadre është besoj i dur për këtë kategori. Mirë, do të shohim se si do të shkojnë gjërat tek skuadra e Besës nga java e 5 në vazhdim në drejtimin e trajnerit Dorian Bubeqi, është trajneri i parë që vjen në kategorinë e parë në këtë edicion pas largimit të Ndriçim Kashamit, është lëvizja e parë që ndodh tek 16 skuadra të cilat do të jenë pjesë e kategorisë së parë të futbollit në këtë edicion. Mirë, do të shohim se çfarë ka prodhuar java e 4 në këtë kategori, rezultatet dhe më pas klasifikimin e skuadrave. Apolonia Tërbuni 0-1, Shkumbini Maliqi 3-1, Pogadeci Bylis 1-2, Kurabi Beslidhja 3-1, Bureli Besa 5-1, Lushnja Butrindi 1-0, Vora Tomori 1-1 dhe Erzeni Turbina 3-1. Kryeson Bylis me 12 pikë të plota pas javës së katërt të kampionatit. Ndje Kurabi në godën e 10 pikve, Shkumbini 9, Tërbuni 8 pik në vëndin e 4, më pas me 6 pik Erzeni e Butrinti, me nga 5 pik Bureli, Tomori e Besa, me 4 pik Apolonia, Maliqi, Vora e Lushnja, Turbina në vëndin e 14 me 3 pik dhe mbyllin në fund Pogradeci 2 pik dhe skuadra e Beslidhjes me vetëm 1 pik në këto 4 javë të para, 2 skuadra të cilat sezonet e kaluara i kanë dhënë tonin kategorisë së parë, sot gjende në fund. Mirë, fillimisht do të ndjekim kronikën për 4 skuadrat e para, për fitoren e skuadrës së Bylisit, një fitore shumë e rëndësishme në transfer nga një skuadre si Pogradeci. Gjithashtu do të shohim edhe fitoret e Korabit, fitoren e Shkumbinit dhe më pas për të diskutuar me të ftuarit në studio. Ndjekim Erkan Çudrën. Java e 4 e kategorisë së parë prodhoi sa rezultate të bukura, por edhe aq surprizuese. Supermacina e Bylisit nuk e shqetëson askush, madje as Pogradeci që në shtëpi është një nga skuadra që të hapin të lashe, por jo cilësinë që disponon skuadra ballëshote. Në Gjorgji Kyçyku, skuadra e Bylisit fiton 1-2 dhe vazhdon të jetë ekipi vetëm në kreun e klasifikimit me 12 pikë. Cerkani në minutën e 15 do të shënonte golin e parë, dërsa në të dytën Qardaku do të dyfishon dhe shifrat. Goli Alilari 12 minuta nga përfundimi i takimit nuk vleti për Pogradecin që del duar bosh nga kjo përballje. Korabi në ndjeje të Bylisit, skuadra Dibrane ja del të marrë një fitore me zemër në dorë, pasi ky sukses erdhi vetëm në fund. Joti në minutën e 27 do të shënonte për Korabin, por Jeremit 7 minuta më vonë do të barazonte shifrat. Në pjesën e dytë, Beslidhja mbrohet me forca të shumta, ndërsa Kurabi instalohet në portën e Kodrës. Ndërkohë avantazhi do të vinte në minutën e 89 me Taulan Markun, ndërkohë që Bërdufi në minutën e 94 do të vuloste takimin. Një tre pikësh me mjaft vlera për skuadrën e Kurabi që blindon kështu vendin e dytë. Pas suksesit me Erzenin javën e kaluar, Shkumbini ja del të fitojë edhe me Maliqin. Takimi zhvilluar në Peqin përfundoi me shifrat 3-1 dhe golat u shënuan vetëm në pjesën e dytë. Isufi në minutën e 48 shënoi për Maliqin duke tronditur vendasit. Megjithatë, Dushaj do të kthehej në njeriun e ndeshjes sepse në minutën e 76 dhe 78 do të shënonte 2 herë, ndërsa Unu vulosi çdo gjë në minutën e 86. Skuadra drejtuar nga Lorenz Pasha tani e sheh veten në vendin e tretë në kotën e 9 pikëve. Surpriza më e madhe vjen në Fierë, aty ku Apolonia dele mundur për ballë Tërbunit me shifrat 0-1. Një 90 minuta është me ritëm dhe emocione, por në fund ishin miqë që dolën me 3 pikë.
Goli i Rushit në minutën e 78 vendosi çdo gjë, që tribuni të dalë me 3 pikë dhe tani ndodhet në vendin e 4 në kuotën e 8 pikëve. Rikthehemi në studio dhe diskutimin e nisim nga skuadra kryesuese nga Bylisi që fitoi 2-1 në Pogardes në Gjorgji Kyçyku përballë skuadrës vendase. Janku, sa rëndësishme kjo fitore përballë Pogardesit, një kundështar që duhet thënë pavarësisht që është në kuotën e 2 pikëve në vend të parafundit, por ndoshta skuadra e Pogardesit nuk është ajo në cilën tregon tabela e renditjes. Është një fitore me shumë vlera. Po faktin se Pogradeci përposa saj që tabelës që është në vend të parafundit, por është një ekip që hap shumë probleme, është një ekip që lodhë futbol shumë në bukur, edhe ishte një fitore që në dha më shumë, në thëmë, për e curin, një fitore me vlerë. Por mund të themi që bënë thjesht dhe tyrën edhe këto ndeshjet, e them këtë për faktin se kjo ekip është ndërtuar për fitore, është ndërtuar për të qëndruar aty në maj, është ndërtuar për Super League, sepse është një grup që po bëjmë gati 2 vjetë, bashkë 90% e ekipit po bëjmë 2 vjetë. Dhe thjesht vazhdojmë ritmin, me ritëm të plotë dhe marim rezultate pozitive. Kjo në intereson. Një javë më parë ke qenë protagonist edhe në golat e shënuar. Shijon më shumë fitoria kur je edhe protagonist në shënim? Normal që shijon, por pak rëndësi ka goli, kush e bën, rëndësi ka fitoria dhe 3 pikët i marim. Kjo është më shumë rëndësishme. Marini, tjetër fitore për Bylisin. Mund të themi tashmë që është skuadra që vështirëse mund të ketë këthim pas në objektivin e saj. Ka rival këtë Bylis? Rival do të ketë gjithmonë, sepse në rase nuk do të kishte rival, atyre kampionati do bëjë mërzitëshmë, në më thojnë za. Me gjithë mund të themi e plot gojnë që Bylis i konfirmon supremacinë e vetë në këtë kampionat. 4 ndeshje, 3 për tyre i ka fituar jashtë. Edhe ndeshje të vështira me kundërshtarë që të paktën edhe me objektivat të shpallura, se jo të shpallura, janë emra që flasë për Pogradecin, Erzenin, janë emra që i kanë dhënë tonin kësa kategoria. Duket puna e mirë që ka bërë presidenca, kuptohet, neve e kemi diskutuar pjesën e kompaktisë grupit, avantajin që i ka Bylisi me lojtarët, që i ka pas me kontrata fatgjata, që kanë edhe një eksperiencë shumë të mirë në Super League në sezonin që shkoj. Këtë vit konfirmojnë në letemi qenin e tyre, vazhdimësin sportive, me ndeshjet që luajnë, por edhe një surprizë e këndshme, si që është treneri Beqiri, që po demonstronë që është një emër me cilin besoj që do knaqet, jo vetëm presidenca për rezultatet, po ndoshta edhe tregu shqiptar mund të ketë një emër të rinë treningun tonë. Sa e rëndësishëm është roli i presidentit Kaplana, një njëri që e një shumë mirë futbolin në Shqipëri, edhe në Super League, për sidomos në kategorinë e parë, sa merit ka një presidentit tjilë që i qëndronë gjithë një shumë pranë skuadrës? Kuptohet që presidentit Kaplana ka meritat e veta, pa i hequr asë një presi meritat edhe pjesëtarëve të tjerë të stafit, bashkëpunëtorëve të ti, a i tashmë është një ekspert i kësaj kategorie, sepse bon vite që drejton Bylisin, e njëfë shumë mirë ambientin futbolistik, jo vetëm balës, po besojnë në përgjithsi ambientin futbolistik, është i kujdesshëm në zhvillimin e lojtarëve të vetë, në konfigurimin e skuadrës në përmjet transferimeve që shumërë ka qenë goditura, dhe ajo që më bëmë bështypje është që vjetët e fundit ka filluar të ketë vizionin e një presidenti që në klubin e vetë do të investojë të djemë të rinjë. Kjo kuptohet për kthehet edhe me marrëveshjet afatgjata që kanë lojtarët e Bylisit. I ka dhënë dorën, sidomos 2-3 vjetët e fundit, elementëve të rinjë që neve nuk i kemi pasur, le të themi, në optikën apo në fokusin tonë. Ka lojtarë që në përmjet Bylisit kanë shkuar edhe në ekipet kombëtare dhe kjo është një merit edhe personale e presidentit Kaplanaj. Sa e njini brendisa skuadrën e Bylisit? Mendoj se këtë vit, këtë sezon, Bylisi është skuadra për të mundur. E ka tërgu që në fillim, edhe nuk ishe dyshime për këte. Po, ngeli pak në mend, profesor Bubegji që nga përjashtoj nga gara për Super League, nga hoqin nga pretendentët, nga janë nga bënë mirë, sepse eqë presionin se ekipi, kemi një ekip me djemë të ri, po, Burreli nuk është jashtë garës për Super League, dhe të do të tërgojmë me kohë. Dhe do jetë aty.
tek pretendentët. Tek pretendentët. Do të flasim në pjesën e dytë edhe për skuadrën e Burrelit Branica. Janku, çfarë kishte më shumë Bylisi se Pogadeci në këtë përballje të javës 4? Më shumë le të themi se janë dy ekipe që lozin futboll, dy ekipe që prodhojnë futboll të bukur, por thjesht objektivat ton besoj se mund të jenë ndryshe nga Pogradeci, edhe ne çdo ndeshje e përgatitim gjithmonë për fitore, nuk futemi në fush për rezultate. Çfarë bëri përshtypje tek Pogradeci? Një ekip që loz futboll të bukur, një ekip që mundohet të lozi futboll, mundohet të krijojë diçka, ka një ekip vërtet lezetshëm. Është një ekip shumë i lezetshëm. Marini, e ke krijuar një opinion për Pogradecin e këtij sezoni, 4 ndeshje, vetëm 2 pikë. Por me një problem shumë të madh, Ardiana Bazaj ende nuk është në stol për shkak të dënimit. Ndeshja e radhës sërish pa trajnerin për Pogradecin. Mendoj që është një faktor i rëndësishëm edhe mos qenë e trajnerit gjatë drejtimit të ndeshjes, edhe pse unë jam gjithmonë i opinionit që situata e përgatitjes gjatë travës me stërvitje të vazhdueshme ku prezenca e tij nuk ka lidhje me dënimin që ka marrë. Në qoftë se do të vinim një emër, le të themi në thonjza, do të ishte zhgënjimi i kampionatit deri tash, sepse vitet e fundit ka qenë një skuadër shumë simpatike, ka shprehur futboll shumë të bukur, nga e cila ka pas lojtarë që edhe kanë zhvilluar karrierën edhe më lart. Ata janë një skuadër që vazhdojnë ta praktikojnë futbollin e bukur, sidomos në ndeshjet brenda, por me sa kemi vënë re këtë radhë problemet i kanë sidomos në ndeshjet jashtë fushës tyre, ku si duket akoma Bazaj nuk ka gjetur atë kompaktësinë për t'u përballur. Edhe pse skuadrën, me thënë drejtën, unë një ndeshje kam parë edhe pak fizikisht jo në nivelin e dur, kjo për shkak të edhe të dihet si bëhen transferimet tashin nga njëherë në kohën jo të dur, në fund të periudhës transferimeve, ku skuadrat mundohen të riparojnë gjërat e fundit në shpejtësi dhe kuptohet që niveli i gjendjes fizike nuk është optimal. Megjithatë, e ripërsëris, për mua është një zhgënjim dhe më vjen keq që ndodhet në këtë pozitë, në vendin e parafundit të tabelës me vetëm 2 pikë. Janku, flasim pak për Bylisin. Sërish pjesë e skuadrës Mallakastriote, por këtë vit me shëritjen e kapitenit në krah. Është rritur përgjegjësia, cili është roli juaj në ekip tashmë? Është vërtet një vlerësim nga ana e presidentit, nga ana e klubit për këtë shirit. Mendoj se t'ja shpërblej si duhet, kuptohet ajo, edhe të vazhdojmë rezultatin, nuk na intereson shumë kjo pjesa, do të thënë kush mban këto gola shiriti, këto na intereson pjesa e ekipit, pjesa që ne gjithë janë lojtarë të rinë, gjithë duan të promovohen, edhe gjithë kënaqen për atë Superligën, për lozën Superligë, unë kam përjetuar vetë këtë eksperiencë. Edhe Bylisi është një ekip që ja jep mundësinë çdo kujt. Ka shumë elementë të rinë në ekipin tonë që po marrin minuta dhe do vazhdojnë të marrin, siç e ka shprehur edhe presidenti Tranjeri, që edhe ka shumë talenta në ekip që vazhdojnë të bëjnë mirë në këtë ekip. Derisa është edhe jemi në vend të parë, besoj merit kanë gjithë, që nga i parë deri te i fundit. Në dinin time ke patur disa oferta gjatë mërkatës verës. Çfarë ju bindit që ndroni sërish tek Bylisi? Edhe skuadrat Superligës kanë shprehur interes për ty. Kjo pjesa e ofertave i takon më shumë presidencës të merren me këtë pjesë. Unë respektoj kontratën që kam dhe do vazhdoj të respektoj deri në momentin fundit, do të jap maksimumin deri në momentin fundit e kjo ekip, sepse është një ekip që më ka vlerësuar, është një ekip që më ka dhënë dorën. Është vërtet një ekip që më ka dhënë dorën dhe më ka promovuar këto vite. Do të ndjej një detyrim moral ndaj Bylisit? Po, është vërtet. Ndjej diçka, një detyrim që të vazhdoj edhe të jap maksimumin. Marrëdhënia me trajnerin Beqiri, një emër i ri për trajnimin në Shqipëri, çfarë ka ndryshuar ai tek Bylisi, mentaliteti i tij? Profesor Beqiri, si ta them, përveç trajner që është trajner, dihet që është trajner shumë i mirë, është edhe person shumë i mirë, është ka futur një frymë të re në ekip, ka futur diçka të re që na motivon, është vërtet ka bën mirë edhe besoj kështu të vazhdojmë me këtë. Tani na trego pak marrëdhënien me presidentin Kaplanaj. Tani unë mund të se tashmë në rolin e kapitenit ndoshta ke edhe kontakt më të shpeshtë me presidentin. Është vërtet kemi një marrëdhënie të ngushtë. Jo vetëm po gjithë lojtarët, por mund ta marrësh përveç unë mund të jem si më i vjetri në ekipin në momentin.
Edhe kam një marrëdhënie tjetër, veç marrëdhënia sportive mund të jetë si marrëdhënie shoqërore sepse ai vazhdon edhe sillet shumë mirë me ne. Don vazhdon edhe na përkrah në çdo moment, na plotson çdo lloj kushti, çdo lloj dëshire dhe shpreson që të jash problem. Tash është i ashpër apo është i butë presidenti? Presidenti herë pas here. Herë pas here, po besoj duhet të jetë i butë. Është vërtet mirë, është vërtet mirë. Nëse është i kënaqur, është vërtet i mirë. Personalisht, ke ndonjë peng gjatë këtyre viteve të karrierës? Je ende i ri, ke shumë vite përpara, por ndonjë peng që të ka mbetur ndoshta? S'mund të flas, s'mund të them që kam ai peng. Është shpejt akoma për të thënë, por shpresojmë që në diçka të ardhme. Besoj që ka një peng të vogël. Do të donte më shumë për shkakun që t'jepej mundësitë e Partizanit kur ishte. Ku ka qenë pjesë e Partizanit? Ja vetëm. Tashmë moshë vogël, ishim moshë vogël atëherë edhe. Ato kanë kaluar tani, shikojmë. Ndoshta në një të ardhme mund të kesh një tjetër mundësi për të qenë pjesë e skuadrës së Partizanit, këshë si rival të Bylisit. Si rival të Bylisit. Shakoma shpejt për të thënë si rival pasi por po shosh klasifikimin, besoj se Korabi mund të jetë më afër nesh. Burreli pa ja bën qefin Branicës, se foli pak më parë, po është një ekip i fortë. Sidomos fushë vetë është vërtet ekip i fortë. Shijaku po ashtu siç ka thënë. Por ne nuk kemi punë me këtë ekipe, ne shohim veten tonë. Ne vetë shohim veten tonë edhe vazhdojmë kështu siç jemi. Mirë. Durojmë shumë suksese me skuadrën e Bylisit, një Bylis që duket në rrugën e dur në arritjen e objektivit Super League. Korabi është skuadra vendit të dytë. Korabi fiton në ndeshjen e shtëpisë dhe tashmë në kuotën e 10 pikëve skuadra e Mërgjyshit. Mund ta klasifikojmë tek pretendentët kryesorë. Mërgjyshi nuk donte ta shinte skuadrën e tij tek pretendentët kryesorë. Ndoshta mund të rrisë presionin tek skuadra. U tregua pak diplomatik? Ndoshta është një pjesë e diplomacisë, ajo që ka Mërgjyshi nga ka shprehur edhe në këtë studio. Me gjithë të, unë mendoj që ai është një trajner që një shumë mirë të kategori. Është, në momentalisht, skuadra ti më gjam pak me ata në ndetëse që pa shumë zhurmë vazhdojnë të lundrojnë ato ujrat që kapiteni kësaj ja ka dhënë drejtimin, plasim gjithmonë për Mërgjyshin. Kam besoj që ka arritur të krijoj një të paktën për momentin një kompaktësi mentale të skuadrës, nuk e thjesht që javët e para, ku fillon skuadra totalisht të re me gjithë problematikën që ne ka shprehur edhe Mërgjyshin këtë studio, të arrish të rezultate dhe të jesh afër ekipit Bylisit me vetëm 2 pikë, kur dihen tash potenca dhe ajo supremacia që ne kemi diskutuar për Bylisin. Më bëri përshtypje edhe niveli mirë i fushës në stadiumin e Korabit, që tregon që ekipet e Mërgjyshit që zakonisht kanë pasur tendencë për të luajtur poshtë me topin, i ndihmon shumë terreni për të shprehur atë futbollin e tyre. Kjo është një gjë e mirë, edhe pse shumica e fushave në përgjithësi në Shqipëri nuk mirë mbahen, kështu që kur vjen sezoni dihet pasaj problemet që kemi. Për ta mbyllur do të thoja që deri tani janë brenda pritshmërive të vetë Mërgjyshit përsa i përket asaj lojës edhe asaj çka në mendje ai për të bërë, por është ende herët për ta përcaktuar Korabin si një le të themi anti-Bylisi për të kategorinë. Mirë, ndalemi pak dhe tek Shkumbini, kemi Branicën, të ka surprizuar skuadra peqinase, skuadra qytetit? Po, më ka surprizuar, janë një ekip i ndërtuar Rishtas me djemë të ri. Po, ai është një qytet që e do shumë futbollin, edhe i ka mbështetur shumë, i ka përkrahur shumë, edhe besoj se shumë pike ka dhënë edhe nga tifozët. Nga tifozëria. Nga tifozët janë shumë zjarr. Një Peqin që ka 9 pikë në vendin e tretë, ndërkohë që skuadra që vjen pas Shkumbinit është skuadra e Tërbunit, Tërbuni i cili tashmë shet 8 pikë në klasifikim, një skuadër e cila u ndërtua pa shumë zhurmë, por një skuadër që duket se po hyn në shinat e duhura skuadra e Tërbunit. Dhe kemi në lidhje të drejtë për drejtë Elvin Beqirin, trajnerin e skuadrës së Tërbunit. Mirëmbrëma Beqiri. Mirëmbrëma. Shpesh marrëdhëniet mes Bukjanëve dhe Shkodranëve kanë qenë shumë ngushta. Duket se është një tjetër binom fitues edhe këtë vit në kategorinë e parë. Është vërtet historikisht skuadra e Tërbunit ka pasur gjithmonë ose trajner ose lojtar nga qyteti i Shkodrës, dhe cilët kanë dhënë gjithmonë vlera
nërvite dhe përsëri shpresojmë që të jemi në atë rrugë që Shkodran më përpara ka ndonë të kjo ekip. Shpresojmë që ne të japim gjithmonë atë më të mirën për të arritë gjithmonë ato objektivat e klubit. Beqiri, klubi parë që ju drejtoni në karrierë, na tregon pak si është drejtimi një klubi dhe çfarë ambienti gjetet në PUK? Sigurisht, unë erdha me dëshirën e mirë për të dhënë një farë kontributi te skuadra e PUK-s. Ajo sa po ishte ngjitur nga kategoria e dytë, me mjaft merit është ngjit, duke surprizuar gjithë, mendoj, dhe duke pa dhe pjesën e organizimit të klubit, pa një farë seriositeti që klubi kishte marrë përsipër të performonte, pra të organizonte ekipin për këtë vit, sigurisht me bindje për të qenë pjesë e këtij projekti, në çonse mund ta qenë kështu, sepse klubi mendoj që për momentin domethënë ka një projekt afatgjatë, ndoshta këtë vit nuk ka synime të mëdha, por ka synime që të jetë një grup mirë futbollistësh, por vitin tjetër mendoj që do jetë diçka më ndryshe, pretendimet do rritin dhe shpresojmë që të arrijmë një gjë të tillë. Sigurisht me kanë prit mirë si stafi drejtues, si lojtar, po ashtu edhe tifozëria që gjej rastin t'i falenderoj dhe shpresoj që t'i jap më të mirën për të arritë gjithmonë ato nivele që ato dëshirojnë. Fitore në transfer për balla Polonisë, sa e rëndësishme kjo fitore për skuadrën e Tërbunit, këto 3 pikë të marra? Sigurisht është një fitore e rëndësishme që na bën mirë për vazhdimësinë që kemi, një vazhdimësi që është shumë e rëndësishme në një kompeticion të tillë dhe shpresojmë që të vazhdojmë akoma së më gjatë me këtë ritëm, dihet që neshje mas neshje kampionati vështirësohet, pra në këtë kampionat është një specifikë e re, pra marrim pjesë ndoshta dy grupe bashkë me 16 ekipe, ku në këtë kampionat kemi mjaft ekipe të mira që mendoj do jenë vazhdimisht ato ekipe që edhe kanë qenë domethënë elitare në Superligë dhe do jenë gjithmonë pretendente në këtë kampionat dhe shpresojmë që jemi konkurrues kash këtyre ekipeve, cilët momentin po japin me të mirën e tyre. Beqiri, e njini mirë kampionatin sepse folët pothuajse për skuadrat. Çfarë niveli ka futbolin në këtë kategori? Unë mund të them fjalë më të mira për këtë kategori, sigurisht ka dhënë për përmirësime, po mendoj pjesa e dëshirës, pjesa e egos, asaj gjasi me bërë sa më mirë në një 90 minutësh, mendoj ekziston tek të gjithë ekipit. Pakten që këto ekipe që kemi luajtur deri tani, pra mundohen gjithmonë me dhënë më të mira dhe mendoj që çdo ndeshje që kemi zhvilluar, kemi pas kundërshtar të mirë përballë që kanë shprehë nivel. Dhe kështu mendoj që do jenë edhe ekipe të tjera deri në fund. Sa i kënaqur je me 4 javët e para, mund të kishte marrë më shumë Bureli apo ka marrë atë që ka dhënë, më fal Tërbuni, apo atë që ka dhënë në fush? Mund të them në përgjithësi jam i kënaqur me pikët që kemi grumullu, por mendoj që mund kishim marrë atë diçka më shumë për atë që kemi dhënë fush, dhe mos dy ndeshjet e para, sepse me të vërtet kemi zhvillu lojtë mirë, si me Borrelin, si me Lushnjën, pra kemi qenë shumë afër fitores, por gjithsesi përsëri duhet jemi të kënaqëm, sepse e thash që ndoshta objektivat nuk janë si disa ekipe që pretendojnë për dalë në Superligë, objektivat janë për qëndru këtë ligë si mjetë dhe pastaj vitin tjetër për dalë dhe shpresojmë që kemi një farë stabilitetit dhe që në shmërijet dhe në fund kampionatit dhe mos kemi probleme oscilacionesh.
Në studio jam me Elton Marini, me Branicën, me Jankun. Ndoshta Elton Marini do të kishte një pyetje, unë doja ta ngacmoja. Detyrat mbrojtëse i ka bërë mirë. Tërbuni është skuadra e vetme që nuk ka pësuar në këtë kategori, por nuk i ka marrëdhëniet e mira me Sulmin. Tërbuni. E përshëndes njërë Elvinin, kujtoj ditët kur kemi qenë kundërshtar të denjë në Superligën shqiptare. Më bëhet qefi për këtë aventurë të re në drejtimin e klubit. E shoh që faza defensive është shkëlqyer sepse mungesa e marrjes golave është evidente. Pyetja kishte lidhje pak pyetje me spec, do t'i thosha unë, e një sulmuesi kundrejt një mbrojtësi. Objektivin e arrin më mirë duke u mbrojtur apo duke u sulmuar? Jo, në qoftë se nuk dim mbrosh, nuk mundesh me fitu një meshje, mendoj unë. Por sigurisht ajo që është më kryesore në një natë në mësh duhet të kesh ekuilibrat mirë. Ndoshta më shumë në fazën mbrojtëse sesa në fazën sulmuese sepse ndoshta për momentin ne jemi duke ndërtu një ekip të ri, në qoftë se mund ta quajmë kështu, me prumje të reja. Dhe akoma nuk kemi një harmonizu si duhet të këtë manovrat sulmuese, por mendoj të pjesa fazës mbrojtje jemi duke u përmirësuar mirë, por kemi përsëri vend për të përmirësuar neshin pas neshit, dhe kjo është ajo pjesa që ndoshta deri tani nuk kemi mësuar asnjë gol. Dhe kjo është normal e merite gjithë, së vërsh në merite të matë maja, ka edhe portieri jënë që është një portieri me njeft eksperiencë, ku ka, jo vetëm në kategorinë e parë, por edhe në kategorinë superiore, kështu që në mëjë që gjithë skuadra po mundohet pa të një farë qëndrueshmërie dhe stabilitet të pjesa mbrojtëse. Pastaj gradualisht presim që përmirësojmë edhe pjesën ofensive dhe të fillojmë atë harmonizimin, manovrat i zbatojmë akoma edhe më mirë në neshën vazhdim. Beqiri, dhe një pyetje të fundit për të përshëndetur më pas. Janë zhvilluar 4 javë, klasifikimi tashmë duket pak i qartë me Bylisin që kryeson, ndërkohë që Beslidhja është e fundit. Nëse i hedh një sy tabelës së klasifikimit, mund të ndodhë që tashmë ka filluar dhe ndarja e skuadrave që luftojnë për mbijetesë dhe atyre që kërkojnë superioren, apo është ende herët? Jo, më thëmë që është akoma herët, sepse sa po marrë java 4, kemi shumë javë për para. Do është mas fazës parë mund të klasifikohen, do është ekipet që do t'jenë pretendente dhe ato ekipet që rrezikojnë për të rënë nga kategoria. Dhe tani për momentin nuk mund të themi asgjë, pa çdo gjë është e hapur akoma. Ndoshta Bylisi është diçka një hap më lart se ekipet e tjera, duke ditë që ka gjitha fitore dhe mendoj që ka një grup lojtarësh mjaft cilësor, cilë ka luajtur edhe vjet bashkë në Super League, pra nuk e kanë rrur shumë grupin që ka aktualisht. Dhe mendoj që vetëm ballë që për momentin ndoshta mund të bëjnë diferencën, kurse ekipet tjera mund të jenë aty. Pavarësisht organizimit të mirë të disa skuadra që kanë shfaqur edhe ambicet e tyre për dalë në Super League, mendoj që deri tani, pavarësisht se nuk kemi luajtur me gjithë, deri tani ndoshta jemi aty gjithë ekipet. Mirë, Beqiri, ndoshta në Shkodër të gjithë me interes do donin Beqirin për një mendim edhe për skuadrën e Vllaznis. Dalim pak tek Superliga. Si e ke parë Vllaznin e këtyre javëve të para dhe mendon se është ajo skuadra që mund të përsërisë sukseset e një viti më parë? Sigurisht, ndoshta u mësua pak keq duke e pa Vllaznin e vjetshme, do të thonë një performancë jashtëzakonisht shumë të mirë. Ndoshta pa pretendimet e si mjeshme, por me një lojë mjaft mirë, pra pavarësisht se ndoshta ka pas edhe tradicionet e vjetme e veta vjet kur pati ato rramjen. Por në përgjithësi vjet ka pas një performancë shumë të mirë, por si mjet për mendimin tim, domethënë nuk është ajo pjesa performancë, ndoshta edhe ekipit po karikohen shumë mirë, duke pas parasysh që Vllaznia ka bërë një mëkat shumë mirë. Për gjithësi, pavarësisht se unë prapë jam
një mendimi që nuk duhet të kishte ofruar shumë lojtarë te pjesa e sulmit, por duhet të balancohet më mirë pjesën e markatit, ose diçka edhe në mbrojtje ose mes fush duhet të kishte marrë lojtarë, por gjithsesi kjo është ajo pjesa e klubit që e kam në gjuhë ashtu siç ka me mua. Por mendoj që në momentin nuk po shfaqet ato vlerat e ekipit të vjetshëm. Ndoshta gradualisht mund të përmirësohet tek pjesa e stabilitetit në lojë dhe asaj atij ekipit cinik siç ka qenë vjet, sepse me të vërtetë vjet i ka një skuadër shumë mirë. Pra gjatë 90 minutave jo me episode siç po shfaqet ky kampionat. Dhe normal që ne presim tashmë një vllaznikët ndryshë mjaft e vazhdim, sepse mundësit janë, ekipi është, ka mjaft luftëtar cilësor më, stafi po ashtu është shumë cilësor, sepse ai po ai staf i vjetshëm është, që shpresojmë që të ketë një ecuri sa më të mirë në këtë kampionat. Beqiri, të falenderoj dhe të uroj shumë suksese me skuadrën e Tërbunit dhe të pres në emisionet tjera të jesh i pranishëm dhe në studio. Atjetë, falenderit edhe ju, edhe suksese gjithashtu. Falenderit Beqiri, Marini, për diskutuar pak dhe këtë Apolonia, më pas do shkoj tek Branica për të folur edhe për skuadrën e Burelit. Një Apoloni që dy ndeshjet e shtëpisë vinë, humbja me Erzenin, vjen kjo humbje për balë skuadrës është një Apoloni që po stenton ngritjen. Akoma është në fazat e është si, le të themi, për të bërë një krahasim. Do shta kërkon pa kohë për shtatje me shumë largime. Në ata zërët që sa marrin krahat dhe përpiqin ngrihen fluturim, në këtë prizë me shohë dhe unë Apolonin, sepse është gjithmonë një skuadër që e kemi ritheksuar politika e saj bazuar në lojtarë shumë të rinj, edhe pse disa nga ata vjet kanë debutuar dhe kanë luajtur në kategorinë superiore, mendoj që si vjet e kanë vojtur pak organikën, mos harrojmë që kanë ikur 4 apo 5 lojtarë më të mirë që ishin boshti kësaj skuadre. Megjithatë, stafi ka këmbgulur që të vazhdohet me politikat e klubit, ku jepet vazhdimisht dorë elementi të ri. Si vjet janë akoma të rinj, shumë të rinj, bile. Ndoshta trajnerët nuk kanë gjetur akoma konfigurimin e duhur për këtë skuadër që të shfaqë komplet potencialin e vet. Kjo edhe grupi nuk është plotësuar, Sulmuesi Xhixhiua ende nuk është bërë pjesë e grupit. Janë disa elemente të cilët nuk i kanë në favor në këtë moment. Ashtu siç e përmendët ju, Xhixhiua është një sulmues mjaft i mirë që e njeh dhe le të themi ka qenë shumë rezultativ në kategorinë e parë, është nga ata sulmues që ka bërë diferencën pak në dytërt e vetë fundit, të gjitha skuadrat ku ka luajtur. Është një mungesë e madhe, megjithatë pesha nuk ngjelet vetëm te sulmi, sepse siç e pam sot nga kronika, gabimi erdhi nga raporti i mbrojtjes, ku Aslana është akoma një flasim për djem të dalitjes 2001, 2002 apo 2003 që janë shumë të rinj, por besoj që koha do të tregojë që Apollonia ndoshta mund të jetë ato skuadra që në mendjen e vet mund ta ketë objektivin, por besoj do të japi kohën e durë këtyre djemve të ri për të shfaqur dhe për të përgatitur ndoshta më mirë për vitin që vjen. Besoj Branica ka mësuar shumë nga përkundështarët në këtë lidhje direkte edhe me trajnerin Beqiri, por gjithsesi do të flasim për skuadrën e Burrelit për fitoren 5-1 përballë skuadrës së Besës. Do ndjekim fillimisht golat atë që ka prodhuar ky takim, por edhe takimet e tjera, fitoren e Erzenit me Turbinën me rezultatin 3-1, barazimin me Zvorës dhe Tomorit, gjithashtu dhe fitoren e parë të Lushjes në këtë kampionat arritur në Roza Xhiu për ballë Butrindit. Ndjekim Erkan Çudrën dhe kthehemi për të diskutuar me Branicën. Pas dy humbjeve, Rallazi Erzeni rikthehet tek fitoria. Në Tofikja Shari, Shijakasit fitojnë 3-1 ndaj Turbinës, duke lënë pas momentin e keq. Skuadra drejtuar nga Nevil Dede dominohen në çdo drejtim dhe llogaritë u mbyllën në pjesën e parë. Rabosha në minutën e 28 do të shënonte nga pika e bardhë dhe penaltis, dërsa 5 minuta më vonë, mbrojtësi brazilian Oliveira de Souza do të dyfishonte shifrat. Në pjesën e dytë, Erzeni nuk e uli ritmin dhe goli i tretë do të shënohej nga Mehmeti në minutën e 75, ndërsa goli i Doksanit në minutën e 81 për Mish nuk vleti, pasi Cerikasi dalin të humbur nga kjo përballje. Pas 4 javësh, Lushnja gjen fitoren dhe golin e parë në kampionat. Në Roza Xhiu, Lagunarët fitojnë me shifrat 1-0 për balë Butrindit drejtuar nga Artan Bano. Golin e vetëm të takimit do shënon të Ervis Gjyla në minutën e 27, realizim që qëndrojnë në fuqi dhe në fund të takimit. 4 pikë për Lushnjën që i largohet fundit,
ndërsa Butrindi Artambano se ende nuk ka marrë një pikë në transfert. Burelli merr fitoren më të thellë deri më tani në 4 javë kampionat. Në Liri Ballabani, Matianët fitojnë me shifrat 5-1 ndaj Besës, duke sjellë kështu edhe dorëshën e ndriçim Kashamit në stolin e Kavajasve. Një takim që do të niste mjaft mirë për Burelin, kur Faruku në minutën e 11 do të kalonte në avantazh skuadrën e Padushit, ndërsa Hasa 7 minuta më vonë do të dyfishonte shifrat. Besa ishte e trollosur dhe Çema në minutën e 21 shënoi golin e tretë për Burelin. Canga në minutën e 26 do të riapte një farë shprese, por vetëm kaq, sepse Burelli tregoi forcë në pjesën e dytë, kur Hasaj në minutën e 81 dhe Stafa në të 83 do të çonin shifrat në 5-1. Nuk ka fitues në takimin Vora Tomori përfunduar me shifrat 1-1, një takim që pati nerva dhe tension kur në vetëm 4 minuta loj, kontakti me Sadiku dhe Shaqës shoqërohet me konfrontim mes lojtarëve, duke nisur një debat të gjatë, me kryesorin Ardit Merdena që e zgjidhme nga një karton të verdh. Tensioni kaloi dhe Ushafi në minutën e 43 do të kalonte në avantazh Tomorin, ndërsa Lushaku do të barazonte takimin në minutën e 76, një barazim që lë skuadrat në vend numerose i përket klasifikimit. Rikthehemi në studio dhe diskutimin e nisim pikërisht me fitoren e Burellit përballë skuadrës së Besës me rezultatin 5-1. Shumë kritika për Burellin, u gjet mekanizmi fitues Branisa? Burelli është një ekip i ri, domethënë është ekip i rindërtuar, nuk ka lidhje me Burellin e vjetshëm, është pothuajse gjithë ekipi është ka ardhur. Unë personalisht kam ardhur javën e fundit të mërkatës, edhe ashtu si puna ime dhe disa futbolist tjerë, ekipi ka pas nevojë të konsolidoj, kemi pas nevojë edhe të krijonim atë harmoninë. Dhe besoj që Burrelli do të shikohet më mirë edhe një javë të vazhdim. Ekipi do konsolidohet më mirë dhe besoj kjo që java parë, dhe disa javë tjera do jemi edhe më mirë. Çfarë ndryshoi nga tre ndeshjet e tjera në këtë përballje me Besën tek Burrelli? Thjesht kjo që thash, vetë thjesht njohja më e mirë me lojtarët, me ekipin, me idenë e lojës së trajnerit. Për këtë kishte nevojë Burrelli? Kjo ishte ajo që ndoshta i mungonte deri në këtë moment? Profesor Patushi na pa të thonë një llafe që shënon një gol dhe pastaj do shikon. Ne shënon një gol bën 5 pas dhe pastaj pas nevojë për një gol. Vetëm për një gol që të vinte. Gjithsesi është pauza, do ta shohim Burrellin në ndeshjen e javës së 5-të. Marini, çfarë do thotë kjo fitore për Burrellin, jo vetëm 3 pikët, por mënyra se si erdhi, rezultati i thellë, ndoshta i kthem besim dhe jep më shumë shpresë skuadrës kjo fitore me shifra të thella. Kjo është një fitore nga besoj nga e cila Burrelli duhet filloj ringritjen. Është një fitore shpresë për këtë ringritje, sepse të paktën edhe në opinionin tim, gjykimin tim me ato që kam folur personalisht me trenerin Patushi, duke qenë se jemi njohjet vetë dhe miqë të mirë, ai ka në kokën e vet idenë për të zhvilluar një futboll ofensiv me topin poshtë, futboll modern, edhe ashtu siç thotë Branica, duke mos pasur kompaktësi për shkak të merkatos tashmë dihet në Shqipëri, që mos i ripërmendin ato problematikat ku formohen skuadrat në momentet e fundit, duke pasur të lloj problematike, nuk e arrin dot kompaktësinë në javët e para. Duhet jetë është një ekip që ka një miksim lojtarësh midis lojtarëve me eksperiencë aty të rinj, që pasi të njëjën me një tjetrin, ndoshta do i amalgamojnë më mirë ato idetë e trajnerit edhe rezultatet do fillojnë të vinë ndoshta pak nga pak. Kjo me përsëri është një fitore shpresë, shënosh 5 gola, meqense nisëm misionin me këtë rezultat me Besën e Kavajës, që potencialisht është një nga pretendentët për këtë kategori. Është më shumë se një fitore e shpresë për këtë ringritje, për të cilën besoj që dal nga dal do t'i konsolidoj gjërat tek skuadra e Burrellit. Janku, në javën e 6 jeni mysafir në Burrell. Çfarë kundërshtari pret djesh për ball? Branicën e kenë studio, do ta kemi duelin Branica-Janku në atë ndeshje? Ngret për të parë. Shofim kush do dalë fitues ndaj qof në dueli ekipet, qof me disë me dhe Branicës. Mirë, ndalimi pak për të folur më gjatë për Burrellin Branica. Pse zgjodhët pikërisht skuadrë matjane? Ato e tregun edhe sezonin që kaloi. Do më thëmë, Burrelli nuk mund të quhet më një ekip surprizë.
Burili po tregon që është pretendent, vitin që kaloi i shkoi shumë afër ngjitjes, doli vend dytë. Edhe këtë vit duke ofruar edhe shumë emra. Cilësor, Gjoj Sameti, Dibrën, janë lojtar Michael e Fjong, janë lojtar që kanë luajtur kategori edhe në Super League. Edhe këto emrat. Edhe vendi dytë më bëri të mendoj që ky plan është afatgjat, nuk ishte thjesht për një vit. Ato kërkojnë edhe këtë vit Superligën. Oferta drejtuesve ishte e kënaqshme. Hera e parë për ty që luan në një skuadër në veri, çfarë ambienti gjetën në Burrel? Unë origjinën e kam nga Burreli, kjo nuk dihet, jam Burrel, se jam atjan, po origjinë të largët. Po janë bujar, janë mikpritës. Me fjalë e rikthyer në shtëpi. Jam në shtëpi nuk mund të them, po në origjinë. Si është ambienti në Burrel? Burreli është një ekip i vogël, pak a shumë si vendlindje ime, si Peqin, një ekip i vogël, sportdashës, atë futboll kanë vinë, do të thonë edhe i ke shumë tifoz. Tifozët nuk janë aty siç janë stadiumet tjera që vinë, vetëm shohin atë e përkrajnë 90 minuta ekipin. Janë tifoz zjarë, do të thonë që animojnë, edhe këtë neje që na kanë dhënë një dim gjatë të madh. Në farë mënyrë e shkrija tifoz ekip duket se është një armë plus edhe për të kaluar këtë ngërcë të momentit tek Burreli. Këtë neshë e kemi ndjerë, domethënë, praninë e tifozëve Burrelës. Na kanë qenë nga minuta parë deri në minutën 90, ka qenë afër nesh dhe ajo ka qenë një shtyllë shumë e fortë. Tashmë objektivat e Burrelit pak a shumë i the, është objektivi superior apo jo? Po, po. Kjo ka qenë edhe kjo është. Është objektiv. Është objektiv, domethënë, duke pa edhe emrat që kemi në ekip, traditën që ka fillu Burreli, se s'mund të themi më, se emrat, ka një kohë emrave, Berat, Ilushnja, Idim, të shi emrat dhe ato janë për bjetest. Të shi ka ndalë Burreli, Korab, janë ekipe që pretendojnë, nuk e kanë këtë emrë si e ka Ilushnja, Berat, apo Flamurtari. Nuk ka më emrë, po bleret janë goxhat mira, të shi vetëm do dhe pak fat. Objektivin e Burrelit e kuptuam, po të branicës personal? Branicës personal, si gjithmonë, do më thonë, të shënoj, të ndihmoj ekipin me gola, me prezencën e vetë fush. Tani, kush është tifozi numër një i branicës dhe kritiku numër një i branicës? Tifozi numër një, do më thonë, nuk kam vllaj, por kritiku numër një është babaj. Nuk naqet asnjëherë. Yeah. Për shembull, çfarë të ka thënë në këto 4 javë të para? Po unë erdha dhe pa fas për këtë orë, kam marrë edhe javën e fundit të merkatës. Edhe tjetrin e sulmuesit nuk pyet që erdhi javën e fundit apo ditën e fundit, ai kërkon gol. Pse se bën? Pse e lak portës? Pse kështu? Tani të tregoj një sulmues që të japi një këshill goli. Një sulmues i Elton Marini. Elton, çfarë duhet branisës? Po, Branica u tregoi ndershëm kur tha që unë nuk e kam zhvilluar fazën përgatitore. Kjo tregon që kondicioni fizik aty i duhet. Ai është një lojtar që në gjuhën teknike është një lojtar që luan në i avancuar, ku mund ndohet të bëjë repartin dhe i vetëm, sepse është një lojtar që i pëlqen të futet në dy luftive, e ka qef që ta ngri skuadrën me lojën e vet. Domethënë, po nuk e pati këtë kondicionin fizik, ai edhe vetë di që kanë vështirësi. Megjithatë, me eksperiencën që ka, këshillat e mia janë për këtë kategori. Besoj që ai dhe vetë ka vajtur atje me synimin për të ndihmuar skuadrën, si tha, me atë që është gjë e rëndësishme, me golat. Pavarësisht lojës së mirë që çdo njëri nga neve në të paktën karrierën e vet e ka pas si objektiv kryesor, që përveç goli duhet edhe loja e mirë, po në fund fundit për sulmuesin është një shtypesh e madhe goli, sepse kolona e golave është ajo që e bën atë të ndihet edhe më mirë kështu nga ana shpirtërore. Pas ndeshjes, çfarë u tha trajneri Patushi? Nuk ishte domethënë aty ishte vetë fest. Na tha që e keni pushim ditën e hënë dhe kjo neshë i iku, tash i kemi lezhën, kemi një rival të fortë, po përgatitemi që nga dita nesër ne mendoj vetëm për lezhën. Kjo neshë me Gavajën u harru. Është i besoj. Tani sezonin e kaluar në Burrel shpesh i kënaqnin dhe financiarisht përveç pagave
Çfarë po ndodh këtë vit? Ka premio? Kishte premio mbas besës? Ato çdo ndeshje kanë. E kanë, domethënë pjesën e shpërblimeve, bonuse. Ato kanë organizuar edhe një dark, domethënë me rastin e fitores, me një lokal në Burrel, edhe pjesa e shpërblimeve çdo ndeshje. E kjo domethënë është një shtys më shumë për ekip. Besoj, Marini, kjo është një shembull, ndoshta për të ndjekur apo jo të gjithë e kanë këto mundësi. Jo, këta janë forma organizative që varen përgjithsisht nga buxheti. Unë doja ta prek edhe pak më përpara që Burreli, ashtu siç tha Branica, nuk është më tashmë një ai emri i vogël që ka ndikuar, domethënë sepse janë këto emrat e tjerë që po vuajnë, siç është Lushnja apo Berati apo Besa e Kavajës. Janë një ekip që kanë investuar, bashkia bile në djenin time, 2-3 vjet e fundit ka shpenzuar edhe shifrat konsiderueshme nga taksa paguese. Po ju vetëm për atë, edhe për infrastrukturën, fushat servitore janë të rëndësishme, ku ka kapacitete financiare, besoj edhe këto format e tjera organizative që bëjnë lojtarët ndjen mirë, janë pranishme dhe kjo është jo risi, po është një gjë që teknikisht është edhe ndonjëherë domosdoshme për këtë realitet. Përsërisht, jo të gjitha ekipet e kanë mundësinë që t'i realizojnë këto. Faruku, ndoshta në Burrel gjithë e njohin këtë mbiemër, ishte ai që shënoi një nga 5 gole. Dinastia e familjes Faruku. Djalë i ri, talentuar që premton. Dhe se vazhdon aty në qytetin e Burrelit, është një familje që ka prodhuar me gjenerata, edhe besoj me brezin tim, unë kam pas kundështar një nga vëllezërit Faruku, kështu që do tjetë edhe një kënaqësi dhe ndjesie mirë për vetë qytetarët Burrelës, që të paktën shikojnë një nga pinjollët e kësaj familje që të vazhdoj aktivitetin e ditës sotme. Mirë, do të mbyllim diskutimin për skuadrën e Burrelit, ne urojmë sukses Branicës në këtë udhtim, në këtë rrugtim të karrierës së ti, me skuadrën Matiane, dhe do të ndalim pak tek skuadra e Erzenit, një Erzen që fiton me rezultatin 3-1 përballë Turbinës në shtëpi. Një fitore detyrimi për skuadrën e Neville Dedes. Një fitore më shumë që i jep besim, pikët ishin më të rëndësishme, se sa ajo që prodhoi dhe ndërtoi skuadra shijakase. Kemi të njëjtën situatë me Burrelin që mund ta përkufizojmë edhe këtu një ringritje ose një fitore për ringritjen e shpresës në këtë rast. I referohem edhe lojës mirë që të paktën në kupën Shqipërisë e Zeni zhvilloi si skuadër ku duke një skuadër që e kështë filluar të jepte frytet e veta treningu i Dedes, që ka eksperiencë shumë të mirë edhe në kategorinë superiore. Mi gjithë të rezultatet janë ato që në fundit të bëjnë një skuadër që të shikoj për para, sepse kur vjen mungesa këtyre rezultateve, ndoshta kalohet në ngërsh psikologjik dhe nuk është thjesht edhe për lojtarë që të shprehen në fush. Kjo është një fitore e rëndësishme për Erzenin, edhe pse ishte kundrejt një kundërshtari, me thënë drejtën që ne kemi evidentuar që nuk është në lartësinë e dur, do është një kundërshtar që do jetë gjithmonë aty në zonën e vujtjes dhe një nga kandidatët kryesorë ndoshta për të mos qenë në këtë kategori. Por fitoria thonë italianët thonë që të fiton fitoret në mund të fitosh. Kështu që është gjithmonë rëndësishme një 3 pikësh ku ka shënuar edhe një lojtar që neve mendoj do ta evidentojmë në këtë sezon, si qendrëmbrojtësi brazilian. Është një 3 pikësh që i jep edhe vetë besim trajnerit Dede për të vazhduar punën e nisur me këtë skuadër dhe të jetë një nga pretendentët kryesorë sipas objektivave që janë shpallur që në fillim të sezonit nga klubi i Erzenit. Gjysma e pikëve, vetëm 50% maksimumit ka arritur të marrë Dede. Vjen një pauzë për ndeshjet e kombëtares. Janë në rrugën e dur gjërat për Erzenin, apo ndoshta do të ishte më mirë që java të vijonte me ndeshje? Kjo pauzë i shërben në Erzenit? Kjo skuadrat në përgjithësi që kanë lakunat tila mungesë rezultatesh për objektivin që kanë shpalur, besoj që do të ishte më mirë që të kishin pak vazhdimësi në aktivitet, që dhe skuadrat fillon të të shprejë dhe ato repartet të kishin atë lidhin e dur, ndërthurin e dur me njëri tjetrin, për të ecur më mirë. Megjithatë, ndoshta nganjëherë duhet një pauzë e vogël për të kapërcyer të ngërçin psikologjik që skuadra ka pas këto javët e përpara dhe do t'i japim shumë kohë Dedes për të punuar në fush me grupin për të vazhduar pastaj me ndeshjet e radhës ku gjithmonë do të tentojë që të rrisë performancën edhe marrjen e pikëve. Janku, je përballur edhe me Erzenin edhe me
skuadrën e Turbinës. Tek të dyja ke arritur fitore me bylisin tënd. Si mund t'i përshkruash këto dy skuadra? Shë, nga qatë dim që Erzeni është një ekip që pretendon, është një ekip që është krijuar për të ngjitur Super League. Ekipi fort, normalisht, por ne na shijoj ajo fitore, u thonë, sepse është një fitore me një rival direkt, edhe mundohemi që këto t'i lëmë poshtë. Por në këtë kategori s'ka ekipe të lehta apo të forta, gjitha janë, çdo ndeshje është shumë e fort, ne mundohemi që çdo ndeshje ta marrim seriozisht, edhe të japim maksimumin. Gjitha ekipet vlerësohen. Për sa i përket atij 90 minutësh, mundohet të japësh maksimumin dhe të vlerësohet gjitha si në kategoria në renditja që janë, që ajo e para, qoftë edhe ajo e fundit. Mirë, ndalemi dhe pak tek fitoria e parë e skuadrës së Lushnjës në këtë kampionat për ballë Butrintit 1-0. Branica, e një mirë ambientin në Lushnjë. Ke qënë edhe në kategorinë superiore pjesë e skuadrës së Lushnjës. Qëfar ju ka munguar kësaj skuadre? Ka patur shumë largime, probleme në ndërtim, shumë peripeci gjatë verës. Qëfar i mungon në Lushnjës? Kam qenë aty për 4 vite në Lushnjë, e një mirë atë ambient. Po, nga ato lojtarë aty, një, dy mund të njohë. Do më dhe jenë lojtarë që Bires kam gjuhë dhe profesor Gjyrën që ka thonë që këto lojtarë nuk i ka pas njohë edhe i vetë. Nuk e ditë më të ndoshtë në mungesa lojtarëve, nuk e ditë që qaj mund t'i mungoj. Marini, një fitore minimale për balë skuadrës Butrintit, Artan Bano nuk ja delë për balë gjyllës në këtë duelin e lushnjarëve në drejtim, por gjithsesi nga Sarandiotët ka patur kontestime përse e përket gjykimit në këtë përbalje. Vazhdon të ketë probleme Lushnja, edhe pse ka fituar, në momenti që është një fitore kontestuar dhe thotë që ka qenë pak e sforcuar, me gjithë marje tre pikve në jep pak qëtësi trajneri Gjyla që të filloj të mendoj edhe me pauzën që mund të japi një dorë në këtë rast për ta ndihmuar skuadrën nga ana psikologjike që të shprehet më mirë. Butrinti ishte një surprizë e këndshme për këto javët e para, askush nga ne nuk e priste, sepse një skuadër që erdhi nga një kategori më poshtë, një skuadër interesante, ku e kemi theksuar që garancinë e kishte trajnerin Bano. Megjithatë, është një humbje që mund të ndodhë një ekip si Lushnja brenda fushën e vet. E ka pas shumë të domosdoshme në marrin e një fitore, edhe pse unë vazhdoj të ngullë këmë që skuadra është ndërtuar keqë me bugjetin që ka Lushnja, duhet kështë bërë shumë herë më tepër, sepse i ka pas potencialin ekonomik për të ndërtuar një skuadra, ashtu si ta Branica në njërë quditën e trenerët për nivellin lojtarve që kam, po kjo është një këmban alarmi për drejtusit që ndërtojnë skuadra me nivel ka i dobot, ku ndërko ka shumë opcione në kategorinë e parë, kur edhe me skemat e uazimit në ekipet e superiores, ose me dhenën e dorë dhe elementin të ri, mund ndërtojnë një skuadra shumë simpatike dhe denjë për të përbalur në çdo formë me objektivat që ka klubi. Janku, për historikun e përbalive mes Lushnjës dhe Bylisit, jeni të informuar të kjo skuadra aktuale, kanë qenë gjithmonë dy rival që kanë kërkuar superioren. Kam gjuar për historikun që kanë të ekipe me njëra tjetën, për me thënë drejtë nuk është se shumë di veç një rezultat që me sa mbaj mend ka fituar Bylisi 0-1 me një faull të Shoshit. Veç atë mbaj mend nga kjo. Branica e mbaj mend... Mbaj mend e të Cevës, golin e Cevës, që jemi futej. Që ka hyrë Lushnja. Kanë qenë gjithmonë rivalizuese të dyja skuadrat Lushnja dhe skuadra e Bylisit përsa i përket objektivit superiore, kur ka qenë në kategoria parë ndarë në dy grupe, në grupin A dhe në grupin B. Sfida fundit është ajo mes Vorës dhe Tomorit, një barazim 1-1, Branica, Tomori, një ekip i cili undërtua vetëm në fund, duket se dal nga dal, po hynë në ritmin e skuadrëve. Çfarë kundështari është si Tomori, po ashtu edhe Vora? Vora nuk e njofë se nuk kemi përbalu, po njofë Beratin se luetëm para dy javësh. Shë një ekip me element cilësor, që ne të njështë duhet e këshin fitu, se patëm shumë raste, e kontrolun komplet luajnë, po ato kanë futbolistë të mëndon që ja njofë i mirë këtë ligë, Pepa, Rucho, Haremi, edhe kanë, jenë po njëjt i grupi vjetë shumë e sa di.
është një pjesë e grupit të sezonit të kaluar. Marini, Kleviza Lipi erdhi vetëm në fund tek skuadra e Tomorit. Në intervistën pas përfundimit të ndeshjes, në një farë mënyrë qanë në rastet e humbura. Tregon që ende nuk e ka konsolidimin Tomori, edhe pse elementët i ka në përbërje. E kam lexuar dhonë me kujdes intervistën e Dalipit, ankohet për krimin e rasteve, por skuadra nuk arrin të shfrytëzoj maksimalisht ato raste që krijojnë. Edhe për ta, bendoj që javët në vazhdim do vazhdojnë që të flasin më tepër, sepse skuadra sa vjen e përmirësohet, edhe trajneri që ka ardhën në fundin e përgatitjeve, është trajneri i dashur kohë vetë që t'i njohë lojtarët, edhe nuk është e thjeshtë për një skuadër, sa do e emrin dhe pretendimet ketë, që me një trajner që vjen në moment e fundit, mund të shfaqet që në fillim, sepse puna e ti do kohë që të duket. Përderisa skuadra krijon, besoj që i ka të gjitha ato pritshmërit për të ecur përpara, sepse një skuadër kur krijon do të thotë që luan një futboll interesant, futboll intensiv, nëpërmjet një lloji krijojnë këto aksione sulmuese dhe Shinjestra është ajo që vjen duke korrigjuar, sepse vetë Tetomori ka lojtarë që mund të japin zgjidhje kësaj situate. Mirë, kemi mbyllur diskutimin për atë që ka ndodhur në javën e 4 për të gjitha skuadrat, java e 5, e cila do të jetë pas 2 javësh për shkak se është ndalur si kategoria superiore, ashtu edhe kategoria e parë për shkak të ndeshjeve të ekipit tonë përfaqësues. Çiftet janë këto: Maliqi Erzeni, Tërbuni Shkumbini, Tomoria Polonia, Butrin Divora, Besa Lushnja, Beslidhja Bureli, Bylis Korabi, Turbina Pogradeci. Bylis Korabi, vendi i parë dhe vendi i dytë. Nëse fitoni përballë Korabit, jeni të bindur plotësisht dhe vetbesim të plotë se mund të arrini. Të bindur s'mund të themi se është shpejt akoma, është vetë javë 5, por na jep diku një farqetësie nga vendi i dytë, që është Korabi. Shpresojmë të fitore. Në shumë këmbë të tokë, Janku. Ndodhë që ndonjëherë futbolistët... Jo, janë kush tashmë një lojtar i pjekur, kështu që i takon që të flasim me këmë tokë, sepse një federalitetin e di shumë mirë që deklaratë në njërë të nëzituara nuk i bën mirë edhe ambjendi, sepse kuptohet edhe misioni në ndiqet nga kolegët, nga drejtusit, kështu që nuk është le temi jo e kujdeshme ajo që thot Janku. Jeta, unë mendoj që është ndeshe shumë e fort, sepse Korabi, Mergjyshi, është specialisti së kategoria, do mundohet ta impostoj ndeshen dhe skuadrën që ti prishi pun pak Bylisit, por me potencialin që ka Bylisit. Në biset që kam patur me Mergjyshi, më të vështira do ta kem në balc për balc Bylisit, më ka thonë, dhe pa dyshim është një transfer shumë e vështirë për Korabin. Do të udhëtoni drejt Lezhës për balc Beslidhjes së vendit të fundit. Ne kemi luajtur edhe neshe kupe dhe në Beslidhje nuk më zhduk ekipi dobët. Besoj se do marrim shumë informacion se kemi edhe neshen e kthimit të kupës dhe ato luajtë po me informacion e plot. Besoj për rezultat pozitiv. Mirë, unë falenderoj Jankun dhe Branicën, shumë suksese me Bylisin dhe skuadrën e Burelit në vazhdimësi. Falenderoj Elton Marinin. Miq, do të jemi në një javë pushimi, javën e ardhshme, pasi do të jenë ndeshjet e ekipit tonë përfaqësues, nuk do të zhvillohet kategoria e parë e futbollit, por ne do të rikthehemi pas 2 javësh me të tjera ngjarje, të tjera rezultate dhe të tjera emocione nga kategoria e parë e futbollit. Bashk, miru pafshim në transmetimet e tjera.